Shkolla publike në vjeçare 14 nëntori vijon të qëndroje mbyllur. Në muajin shtator, kur nisi viti I mësimor, ajo nuk I hapi dyert për nxënësit, pasi do të rikonstruktohet pas dëmtimeve të pësuara nga tërmeti fund nëntori 2019. Në një vendim që mban datën 2/2020, Komiteti Shtetror I Rindërtimit e përfshiu godinën në listën e objekteve publike që kanë nevojë urgjente për rikonstruksion. Ndërkohë, si vjet edhe nga pamjet, nuk ka asnjë lëvizje në këtë hapësirë, jo vetëm të nxënësve, por edhe të punëtorëve. Kjo është hera e dytë në harkun kohor të 3 viteve të fundit që ndërtesa rikonstruktohet. Në korrik të 2017-s u shpallën fituesit e tenderit për rikonstruksionin e kësaj shkolle. Në bazë të dokumenteve zyrtare, kompanitë fituese do të kryenin rikonstruksionin, ndërtimin e shtesave anësore dhe palestrën e re. Investimi u kryen nga fondet publike dhe Ministria e Financave e përfshiu shpenzimin në listën e investimeve publike për periudhën 2017-2018 me një fond limit mbi 90 milion lekë të reja pa TVSH. Në bazë të kontratës së nënshkruar me Bashkinë e Durrësit, kompanitë private përfunduan rikonstruksionin e shkollës në vitin 2018, por vetëm një vit më pas, tërmeti nëntorit vuri në provë cilësinë e punimeve, duke bërë që godina e shkollës 14 nëntorit të përfshihet sërish në listën e objekteve që kanë nevojë për rikonstruksion. Ndërkohë, deri më tani, mungojnë të dhënat zyrtare për përgjegjësi të mundshme mbi kompanitë private apo autoritete lidhur me cilësinë e rikonstruksionit të shkollës apo dhe mbi kryerjen e punimeve nga ana e Bashkisë Durrës. Aktualisht nxënësit e kësaj shkolle po zhvillojnë protestin mësimor pranë shkollës së re në lagje numër 17, njësia administrative numër 6, turni I dytë deri në përfundim të rikonstruksionit që mesa duket nuk ka nisur ende.